Iblisi ka menu që shumica e njerëzve kanë me pasu Iblisin. Shumica e njerëzve kanë me shku për masa tina. Allahu e malkoft. Thot Allahu Azogjel, وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمُ Iblisu dhannehu. Por shumë njerëz ja ka qilu Iblisi me mendimin e tina, që shumë njerëz i kanë shku për masë. Fët të beuhu edhe kanë pasu ata. Dhe me thonë, Allahu Azogjel ka zënë që Iblis, lanetullahi alehi, ka menu që shumë njerëz kanë mishku për mas, edhe ja ka qëllu, shumë njerëz kanë mishku për mas, të të beuhu, e kanë pasu Iblis, illa feriqan min el mu'minin, përveç një grupit për besimtarve. Shef, e kanë pasu shumica, illa feriqan min el mu'minin, pak për besimtarve. Pak janë ata që kanë pështu, pa i shku për mas Iblisit, lanetullahi alehi. Dhe me thonë, nëse ty nuk vjen tërp që Iblisi me menu për ty, që ti ki me i shku për mas, edhe ti ki me i shku për mas, nuk e di për shkafet vjen tërp. Dhe me thonë, nëse Iblisi me aqëllu me mendimin e tina që ti edhe one e kina me i shku për mas, edhe na i shkojnë për mas, tërp për neve. Du të mi kalzu atina që nuk ja ke qëllu. Këto është një rabi Allahu që nuk ka me tarë për mas. E ke kalu krejt katunin, e ke kalu, ama këto nuk ja ke qilu Iblis. Këto është një rabi Allahu që nuk e trahton Allahu në Azogjel, nuk e trahton amanetin e tina në mestina edhe Allahu të Azogjel, nuk e trahton besën që ja ka dhonë Allahu të Azogjel që nuk ka me bo harame. I thu Iblisi që këto ka qito, këto nalo, i thu Iblisi që pa, nështë shumë të kanarë për mas, ama këtu nuk ja ke qëllu me mendimin tanë, unë nuk kometarë për mas me leja në Allahu të Azogjel.